Mirë, më është bashkuar në studio antari kryesisë Partisë Demokratike, zoti Roland Bejko. Zoti Bejko, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesë. Faleminderit ju. Dhe të gjithë janë me pushim, në fakt, ju vjoni tjeni me punë. Zoti Bejko, të gjithë janë, le të themi, kurioz dhe presin, çfarë do të ndodhë në shtator në Partinë Demokratike pas rizgjedhjes së zotit Basha, pas kthimit të tij si kryetar? Do të bëhet kuvendi Partisë Demokratike, ku natyrisht do të bëhet edhe ndryshimi statuar, e cila do të japi mundësi organizimit Partisë Demokratike, dhe me këtë rast do të shkojmë çfarë forme organizimi, çfarë mesazhe politike, sepse natyrisht në një kuvend kombëtar përcaktohet dhe linja politike e partisë, dhe le të themi do të jetë një linjë re e Partisë Demokratike që do të përcaktohet nga ekipi i ri. Natyrisht, kryetari nuk është i ri, është i rikthyer në detyrë, pasi ka një vit e gjysmë parë, është larguar për efekt ngjarjeve që i kemi komentuar e komentuar e komentuar pa fund në studiet tuaja. Po tani, me ky kuvënd, do ketë ndryshime statutore, çfarë do të thotë? Po bëhet enkas për shkakun për të hequr kompetencat sekretarit përgjithshëm, duke u nisur nga konflikti që zoti Bardhi ka pasur, se nuk e njeh zotin Basha në zgjedhjet që zhvilloi? Jo, nëse shkojmë kështu, i bie që ta banalizojmë çështjen e Partisë Demokratike ose të një partie në tërësi, sepse një parti nuk besoj unë që mbledh një kuvend për të hequr një vul apo një kompetencë sekretarit të përgjithshëm, ndërkohë që dihet që vulën ja delegon kryetari sekretarit të përgjithshëm, sepse me statut vula i takon kryetarit. Por as sekretari i përgjithshëm, as kryetari, as kush tjetër vulën nuk duhet ta mbajë në xhep. Dhe në moment që ti duhet partisë për të firmosur shkresa dhe për të nxjerrë urdhra, sekretari i ka drejtim të paditur dhe nuk duhet kush vula. Këto kushte, domethënë, u vendos u bë ajo mbledhje kryesisë, e cila tha ore edhe në bazë të ligjit që ka shteti shqiptar mbi arkivat dhe dokumentacionin, ka një zyrë protokolli. Vula lihet e zyrë protokollit, ka që thjesht është. Dhe përdoret sa herë partisi dhe forumet e partisë marrin vendime. Kryesia është forumi ekzekutiv i partisë, i cili merr vendime dhe donte që të firmoste dhe të siglonte shkresat. Sekretari i përgjithshëm që larguar, kryetari sjell në detyrë, në këto kushte kryesia ushtroi gjithë kompetencat e veta për të rregulluar jetën funksionale të partisë. Po, zoti Bejko, në vend që bashkonte, krijoi një tjetër ndarje te Partia Demokratike. Janë një grup deputetësh, ja, nuk besoj se krijoi kthimi i zotit Basha në kryet PD-s këtë ndarje. Unë mendoj që këtë ndarje e krijoi pafuqia e zotit Bardhi dhe të tjerët, të cilët qefi ju a kish, por mundësit nuk kuam banin që të menin Partinë Demokratike, pra të vendosej në kryet Partisë Demokratike. Ka qenë ambicie, thonë ju, me zotit Bardhi, që të ishte ai vetë? Jo vetëm me zotit Bardhi, por e disa të tjerëve aty në Partinë Demokratike, ka qenë ambicie dhe është ambicie normale në politikë. Problemi ishte pafuqia që patën këta për një vit e gjysmë që të mbushin mendje shumicës demokratëve që këta ishin mesia, do të ishin mesia që do të shpëtonin Partinë Demokratike. Gjë që nuk rezultoi e tillë dhe përpasoi, nëse e keni parasysh vetë zotëria, kur pyetej, thoshte që a e keni, kur e pyesnin, a e keni ambicie të jeni në kryet të Partisë Demokratike, ai thoshte jo për momentin, jo tani. Do të thotë që e lindet të hapur. Do të thotë që dhe është normale. Edhe unë uroj që ta ketë këtë ambicie, por që të ketë këtë ambicie duhet të mos i largohet betejave, nuk duhet të zgjedhin rrugë të lehta për të qenë në kryet partisë, por duhet të jenë aty të punojnë, të luftojnë, të investojnë, janë të rinj, edhe perspektivën e kanë përpara. Kështu që të bashkohen në diversitet brenda Partisë Demokratike dhe të ecin përpara. Ndoshta edhe unë s'kam qenë për kthimin e zotit Basha, ju e dini shumë mirë. Që të shpëtonte Partia Demokratike, kam qenë të largoj zoti Berisha, të largoj dhe zoti Basha. Largimi i zotit Basha nuk e zgjidhi krizën në Partinë Demokratike, përkundrazi Partia Demokratike u nda. Dhe kthimi i zotit Basha u diktua, mendoj unë, nga zoti Berisha, se po të ishte larguar zoti Berisha, nuk do të kishte më mundësi, mendoj unë, që edhe Basha të ishte në krye të Partisë Demokratike për arsye të numrave në parti, sepse dhe ata pjesa që nuk e donin zotin Basha dhe që ishin bashkëpunëtorët e tij më të afërt, qoftë deputet, qoftë antar kryesie, zgjodhën të shkonin tek krau i zotit Berisha, pra në pjesën më të madhe, madje personave të cilët u kishin bërë nder personal, sepse shumë prej atyre që u bën deputet, jemi dëshmitar, janë bërë deputet pa ndonjë kontribut të madh. Janë bërë deputet sepse partia që e dy kryetarëve, jo unë them që janë bërë me dëshirën e zotit Berisha më shumë se zotit Basha, dhe prandaj nuk janë dinë as për nder zotit Basha, se tek e fundi njeriu, edhe në politikë, e ka një lloj kodi moral që nëse ti më bën një nder, unë e shikoj diçka që ti më jep diçka që mund ta merrte dikush tjetër atë dhe ti më jep mua,
edhe në kushtet barabarta, unë prapë të them faleminderit. Po këta, po ta vëshre edhe nga gjua që përdorin ndaj Zotit Basha, sikur po flasin ndaj një qeni, domethënë ordiner kështu, na këta qen të rrugëve, domethënë që duket sikur janë ata pa personalitet, po dhe ata kanë personalitetin e tyre. Pra, shkalla e mosmirënjohjes, domethënë është siperore. Ka janë njerëz të cilët kanë ardhur nga hiçi, janë bërë deputet. Janë njerëz të cilët kanë kontribute mesatare në Partinë Demokratike, janë bërë deputet. Janë njerëz që nuk kanë background profesional dhe personal, që po t'jegjesh nga politika, s'bëjnë dot asnjë profesion tjetër dhe janë bërë deputet. Dhe këta janë bërë deputet për shkak se të vullnetit të plakut, që ishte atje në kryet partisë dhe sutrojë asnjëherë. A nisi le të themi kjo krisje e Partisë Demokratike? Shikot, më lërë të bëjë një saksim. Jo se Zoti Basha ka qenë kundër tyre, se fakti që Zoti Basha pranoi që t'i vendosen listë, ka qenë dhe Zoti Basha, dhe kemi parasysh që një pjesë e mirë e tyre e vendosur atje duke u shkelur e procedurat e vendosura nga Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike. Kemi fjalën për Tritan Sheu. Siç ishte komisioni, jo, nuk përmend vetëm emra, dhe ai edhe të tjerë, nuk e kanë problem, i kanë përmendur me emra, me mbiemra, me të gjithë. Ky është fakti, dinë gjithë shqiptarët. U vendosi komision, ran dakord, un kam qenë kundër ngritjes së atij komisioni, sepse në Partinë Demokratike, bile nuk kam marrë pjesë fare në atë votim, se më thanë që nëse do jesh kundër më mirë mos merr pjesë fare në votim. Edhe nuk mora pjesë në votim, nuk shkova fare, domethënë nuk e hapa atë, se kjo u bë online. Ndërkohë këta që dolën mbrapa dhe kritikuan atë komisionin e verifikimit të figurave, këta ishin partizanë të ngritjes së këtij komisioni, se menduan që me vullnetin e kryetarëve, e bashkëkryetarëve, do t'i eliminonin kollaj kundërshtarët. Futën dhe atë sistemin e mbrapsht primareve me votim negativ, s'ka ndodhur asnjë vend botës, në botën demokratike, të votohet negativisht ndaj tjetrit. Do të thonë nxirr gjithë mërin, gjithë mdhefin, gjithë urrëtin që ke ndaj tjetrit, këtu e ke rastin voton negativisht kundër tij. Do të thonë, prandaj arritëm që ne ç'bëm veten tonë, do të thonë Partia Demokratike kishte gjithë mundësi të vinte në pushtet, por u dëmtua, mendoj unë, hap pas hapi nga vendimet e gabuara që kanë marrë në të shkuarën. Beko, ju jeni që në 90-të në politik. Është i lirë sot Zoti Basha në kryet të Partisë Demokratike? Ju doni thoshit i angazhuar në politik, sepse politik, angazhuar politik. Politikan me jo, certifikim se ke pasur, nuk ka hiç vërtetës. I angazhuar, po, qenë mesatar, në nivele mesatare, po i angazhuar. Po, dhe por çfarë doni të pyesnit? A është sot i lirë Zoti Basha, se ju thatë, deri më dje, okay, edhe listat i ka bërë me Zotin Berisha, po e marim të miqen, po sot Zoti Basha. Ta flasë me garanci këtë gjithë, do edhe i kanë bërë bashkë me Zotin Berisha. Unë kam episode personale në këtë historikë, kështu që jam dëshmitar. Do shtam në i ditë, do t'i shkruam kujtimet, do t'i lecoj njerëzit. Të kjo të besoj. Po sot, për shumë, është Zoti Basha tani që se ka me Zotin Berisha, është zgjedhur kryetari i Partisë Demokratike, ka njerëzit e ti, njerëzit e ti në kuptimin, ka antarët e ti, apo edhe i grup deputetësh, kolegët që e mbështesin. Zoti Basha është i lirë tashmë, është vetë kryetar. Natyrisht, unë nuk mendoj që me statut i ri të bëj një parti kryetari, pra ta veshi Zotin Basha edhe me më shumë pushtet dhe ta bëj partin, ta kthejnë në një parti personale të Zotit Basha, sepse këtë do të ishte fundi i Partisë Demokratike. Qytetarë shqiptar, elektorati shqiptar, votuesi shqiptar, ata të cilët vazhdojnë ende të besojnë te politika, po dhe ata që nuk kanë shpresë politika dhe presin që të zgjojë diçka e mirë, pozitive, duan një parti demokratike, një parti që ndryshon nga modeli i partive politike tradicionale në këto 32 vite në Shqipëri, por edhe një parti me një frymë dhe filozofi të re e besueshme. Jo, bë akte dhe pas çdo akti, pastaj mos i mba fol, do të premto shumë dhe pas çdo premtimi mos kryej akte dhe këto akte nuk konvergojnë me atë që ke thënë. Pra, ajo që ti thua duhet konvergojnë me atë që ti bën, që njerëzit besojnë që ti e ke seriozisht. E para e dyta, në televizionin shqiptar, në një nga televizionet shqiptare jepet një film Kosemi quhet, është një telenovel turke. E ndjek edhe unë atë. Mirë, po në fakt unë si kam parë kur këto telenovela turke, por para 3-4 ditësh kështu më trohej vëmendjen, por rria në shtëpi dhe shikoja, aty është një nga këta princët i cili ka kaluar një femiri shumë të vështirë, u çmend, e kape. Dhe është një zë i dytë, një figurë imagjinare. Çmend se pristes priste që ta vristin vllai. Po, pikërisht, dhe ajo e ka kryer në një personalitet të dyfish, do të thonë që ky përveç vetes dhe zërit të njerëzve të afërt ka dhe një zë tjetër që i flet, le të themi zëri i djallit. Edhe ai e nxit të veprojë ndryshe nga ç'duhet bëj, do të thonë për të qenë një njeri normal. Uroj që dhe Zotit Basha në të ardhmen të mos i krijohet ndonjë iluzion i tillë, do të thonë që dal një zë i dytë përtej zërit të ndërgjegjes,
në kushte normale dhe ta fusin në rrugë të gabuar. Pra, uroj që Zoti Basha mos ketë armik vetveten. Kjo është ideja. Zoti Basha, të vetmi risk që ka është risku i vetvetes. Me këtë dua të them që Zoti Basha duhet i rishpik vetveten, duhet jetë ndryshe nga çka kemi të kaluar dhe duhet të reflektojë mbi gabimet e skaluarës. Po, po ka i problem. Të bëra së bashku me Berishën nuk mund të justifikohet dot. A Zoti Basha askush nga ne që themi deri dje kemi qenë me Berishën dhe kemi bërë këto se fajin e kish Berisha. Duhet që të marrë përgjegjësitë e tij personale, ta shikojë, të reflektojë dhe të bëjë një parti demokratike të tillë që të thithi sa më shumë të ke fundin mbështetje, simpatizant dhe antar të Partisë Demokratike. Pa ka antar se 25.000 votuan, morën pjesën votime. Ky është një debat që për një parti shqiptare 25.000 antar janë shumë. Është një ushtri e tërë. Pa llogaritë pak sikur të kesh 25.000 ushtar që i çon luftë, janë shumë. Kështu që thjesht duhet të dish ti menaxhosh dhe të shtosh dhe numrin e simpatizantëve dhe të mbështetësve të tu. Kjo bëhet nëpërmjet atyre që kemi thënë, një programi të besueshëm, një ndarje të qartë nga e kaluara, një ndarje të qartë nga korrupsioni, një ndarje të qartë nga krimi që ka marrë dhe ka pajtuar politikën shqiptare, ka shkrirë, ka bërë një, ku gjithë oligarkia politike së bashku me oligarkinë financiare dhe krimin organizuar janë një. Dhe kullan mes Tiranës e Enzori. Ajo që unë thosha në fushatë elektorale, ne e vërtetoj. Unë e dija për këtë kullë dhe si shdide për tjera gjera. Si që dine të gjithë qytetar shqiptar si Tirana është e vogël dhe Shqipëria është e vogël. A shu thonë dhe për bashën kunati, dhe, kunati. Në thënë, akuzat politike këtu këshu janë? Jo, ka një gjë që, thash dhe njerë, në fund është ajo që prova që ngelet. Fjala ikën, për mira po për keqë, i del kalaj shpejt. Prova është ajo që ne i dëshmon. Tani, në rast, prandaj ne jemi drejtuar spakut, edhe për rastin e kullës, edhe për rastet e inceneratorit e gjithë aferave të pista, ku përzihet politika me krimin. Tani, kur është me emër me mbiemër, kur dihet marrëdhënia që kanë, mjafton të ndjekësh paran dhe të çon tek i Zotit. Gjithse cili le të bëjë deklaratë. Berisha thotë që Pengi Ramës ka qenë dhe është Basha dhe jo Berisha vetë. Sot mendoj që Pengu i Ramës i vërtet është Zoti Basha. Unë nuk kam qenë në një në dyshim, ju e dini. Apo jo, kemi qenë në bisedë bashkë dhe kam thënë që nga ditë e parë. Ai po kthehet merr të marr Pengu opozitën dhe vetë është Pengi i Ramës dhe i skaluar sti. Patjetër për Berishën e kanë fjalën. Është Pengi i skaluar sti në radhë të parë, është Pengi i moshës vet, po është Pengi edhe i fëmijëve të vet. Sepse tashmë dihet, nuk është më sekret, që marrëdhëniet që kanë e vështirë që kanë fëmijët me biznesmenët dhe me të tjerë. Pra, ideja është këtu që ai është shpallur non grata nga Shtetet Bashkuara të Amerikës për minim të demokracisë. A ka minim më të madh që mund të bësh? Një nga pikat ka qenë dhe minimi i demokracisë, veç korrupsionit dhe minimi i drejtësisë. Ka qenë dhe pengimi i zhvillimit të demokracisë në Shqipëri. Ka minim më të madh për demokracinë se sa të vrasësh njerëzve shpresën, mbështetësve të tu shpresën. Mirë, me Zotin Berisha, me Zotin Basha, pas zgjedhjeve të 2021-shit e kishin humbur shpresën demokratës se do vinin në pushtet. Edhe pse që nga 92-shi votat i mori Zoti Basha, janë në sasi, pra në numër, rezultati më i lartë i arritur ndonjëherë nga Partia Demokratike, që nga 92-shi. Në 92-shin e votuan mbi 1 milion e ca shqiptar Berishën, pra PD-n votuan kundër komunizmit, përndarje nga diktatura, dhe Zoti Basha e ka votuar në 2021-shin me shpresë të madhe dhe është era e parë që Partia Demokratike arrin këtë rezultat që pas 92-shit. Megjithatë, prap demokratët të zhgënjur, sepse nuk erdhën në pushtet pas 8 vjetë opozitë të vështirë. Kthehet Zoti Berisha, ju premtonë që me mua dhe jo me Peng kryetarin, apo Broker kryetarin, kryetari i thyrë, vinin në pushtet kollaj, vinin për 6 muaj. Ne bashkë me një revolucion e përmbysim ramën, bëjmë zjetë reja dhe ndërojmë pushtetin. Gjithë që nuk ndodhi dhe të vrasës shpresën mbështetësve, një parti politike, ky është fundi. Berisha u vrau shpresën mbështetësve të vetë. Më shikoj ata që janë të çmendur dhe thonë, e justifikojnë dhe thonë, po mirë, Rama ka 10 kulla, punë madhe se ka dhe një kull familja e... Po Basha, vjen pushtet? Një minutë, është pyetje tjetër ajo. Mbarojmë me këtë njerë, ta ezaurojmë këtë dhe pastaj kalojmë aty. Pra, ideja është këtu që Zoti Berisha e shkatroi Partinë Demokratike, sepse ndau në 2-3 pjesë, është një parti që nuk ka dhënë siguri, u manifestua që do të vinë në pushtet dhe u manifestua në zgjedhje, lokale, nga ana tjetër, vrau demokracinë sepse askush nuk ka më fuqin tani, pra opozita nuk është më një pesh morale, vrau demokracinë, opozita nuk e beson kush dhe i ka dhënë gjithë terrenin Ramës.
Në këto kushte tani i del për detyrë vim dhe pyetja juaj, i del për detyrë zotit Basha, është detyrë e vështirë, di. Do të ishte mirë të ishte rishtar, do të thonë, mos kishte këtë background të së shkuarës të përbaltur, mendoj më shumë nga zoti Berisha, sepse çështja në politikë është dhe perceptimi dhe imazh, dhe zoti Basha do të duhet të bëj punë dy herë më shumë punë se sa do të duhet po të ishte rishtar. Dhe një rand do të duhet që të japi prova dhe fakte që akuzat e zotit Berisha janë fake dhe janë bërë enkas për të larguar Bashën dhe për të hedhur në dorë Partinë Demokratike. Dhe duke edhe Partinë Demokratike të mbronë vetën, se zoti Berisha e di, është më i qartë nga ditë tjera, dhe di që pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pa Vistën e Bashkimit Evropian, Britanisë së Madhe, pra të fuqive perëndimore që kanë marrë Shqipërinë për sipër, i kanë siguruar sovranitetin këtij vendi dhe i garantojnë zhvillimin ekonomik dhe demokracinë, duke u nisur nga reforma ndrejtësi, nuk mund të vish dot në pushtet. I vetmi që e di qartazi që s'vjen kur në pushtet e zoti Berisha. Por Partia Demokratike pa Berishën, kriminale, vjen pushtet? Më kriminale se sa kjo, që ta dish që s'vjen kur në pushtet, dhe dalësh të thuash njerëzve, më mbështesni, se unë do të sjell në pushtet, kjo është vrasëse. Kjo është që u shërmbi të gjithë kullën e shpresës këtyre njerëzve, dhe në vend të kësaj e shkëmbeu kullat, mini kullat e vogla të shpresës të gjithë qytetarëve, të gjithë demokratëve që mbështesin, e shkëmbeu me një kull të madh mes Tiranës. Edhe me kullat tjera, me resorte, dhe me bloqe pallates në Tiran, ku janë të pak nërët 60 lejë ndërtimi, ku është e përfshirë familje ti. Pra, nga njëra anë ti kesh kundështar të ashpër politik, si shtot dhe vetë, dhe nga anë tjetër, underground, të pasurojesh kur tjerët po varfurojen, sepse nuk di që ti jesh në opozit dhe të kesh akses në qeverisje. Në Shqipëri, pos ishe në qeverisje, s'ke akses, të priten qasra, të priten mundësit, je i përjashtuar. Është një form lufte klasi që vazhdon në mënyrat ndryshme, në ende në shoqërit gjysmë totalitare. E qartë, por... Kurse zoti Basha ka shpresë sa tyjo, për ta prur Partinë Demokratike në pushtet. Pa Berishën, pa Berishën, pa Berishën, pa Berishën do të ishte në pushtet sot. Me këto skandalet të mëdha që ka bërë qeveria, me inceneratorët, sidomos me inceneratorët, ku gjysmën e qeverisë, me ministra, deputet, se Berisha ka ndaluar për shumë. Një minutë, Berisha, ta themu pse, të gjithë këta, gjithë kjo ekip i madh, dhe gjithë kjo reputacion, jashtëzakonshëm negativ, ajtë sa i detyroj Bashkimin Evropian në ndërprisje fondet për bujqësin, e i partit, po. Dhe dërgoj këtu ekspert për bërë verifikimet, kjo ka ndodhur në Greqinë e viteve 90-2000, kur Bashkimi Evropian konstatoi që fondet e veta videshin. Dhe Greqia raportonte me bilance fake në Bruxelles. Ani, në kushtet kur ne jemi sot, qenia e zotit Berisha, sidomos e zotit Berisha, dhe pastaj e zotit Meta, si alternativë pushteti, bëri që Edi Ramës të forcoheshin pozitat. Në moment që Amerikanët erdhën në Shqipëri dhe deklaruan që mezi presim ta shikojmë Bashën, kryeministrin e Partinë Demokratike fituese, në kohën që shpallën Berishën në gratë, duke u thënë demokratëve, duke i orientuar demokratët çfarë duhet të zgjidhnin, demokratët prinë ata amerikanëve, se ne jemi popull sovran, që ndërtojmë socializmin tonë, buzë adriatikut, apo jo, ku pjosim ne përfugjit e më dha, edhe zgjodhën të rrugën e gabuar. Nuk mund të asjel do të njeri Berishën në pushtet. Dhe sa kot jetë Berisha aty, sa kot jetë Meta aty, sa kot jetë një band që është larguar nga pushteti për korupcion, nuk mund të hiqet një band e korruptuar si që është banda e Edi Ramës, dhe të zënësohet po me një band që ka ikur nga pushteti për korupcion. Sepse ka të njëjtin ekip, ka të njëjtin filozofi, ka të njëjtin strukturë, edhe të, si që dolën dhe Britania e Madhe, të lidhur dhe me organizatat kriminale. Dhe fakti është që në Shqipëri po pastrohen parat, që janë mbi gati 2 miliard euro që janë pastruar në vitet e fundit në Tiranë. 8 milion, tani 8 milion themi ne që me statistikën e para një viti, po për aq kosa betonierët vazhdojnë punojnë dhe mbushin rrugët e Tiranës në trafik, do thotë që ka kaluar mbi 10 milion metër katror beton në Tiranë. Dhe kjo është shumë, ndërkohë që shqiptarët po ikin. E këtu ndërtohet e ndërtohet vazhdimisht, po kush i blen këto? Dhe rezultati është që monedhat e huaja janë zhvlerësuar në raport me lekun shqiptar. Dhe kjo ka dëmtuar ekonominë vendas, sepse çdo vend ka aq ekonomi sa çka eksport. Fakti që po dëmtohen eksportet, dëmtohet prodhimi, do thotë që këtu ekonomia kriminale bën ligjin. Pra, është dëmtuar ekonomia e lirë e tregut, janë prishur rregullat e konkurrencës dhe ka hyrë në loj pikërisht ekonomia e pastrimit parave, ekonomia e lavatriçes, ekonomia e kriminale. Dhe përgjegjes për këtë është pikërisht ai që del atje dhe flet për mbetjet e komunizmit. Mbetjet e komunizmit, po, janë gjithë këta, janë tre këta, si njëri dhe tjetri, si Berisha dhe Rama, edhe Meta. Edhe gjithë ata që i mbështesin. E dini pse?
sepse gjithë këta pushtetin e shikojnë si diçka personale, janë anti-shqiptar, sepse s'mund të vitet vendi jot, s'mund të ndërtojnë interesat e popullit tënd, s'mund të pasurosh ti në purisë të qytetarëve dhe s'mund ta kriminalizosh ekonominë e vendit. A ka krim më të madh që mund të bëhet një vendi? Çfarë presin këta? Presin një politikan shqiptar të hedhin bomba mbi popullin e vet, bombë më e madhe se sa kjo, ta detyrosh qytetarin shqiptar të braktisë shtëpinë në kushte normale? S'ka. Kjo është ky është krimi më i madh. Se dhe këtë do bërim ne, po të na sulmonin nga ajri, armiqtë e mundshëm të Shqipërisë, dje pari do bërim, do rrim në shtëpi, do iknim nga shtëpia. Po jo. Këtë po e bëjmë sot pa bombat, sepse është bomba e madhe e korrupsionit që ka rënë dhe po rënon, që ka rënë mbi kokat tona dhe po rënon Shqipërinë, ekonominë e saj dhe perspektivën e vendit. Zoti Bejko, faleminderit, ishte kënaqësi. Faleminderit dhe ju.